prokuroria udhëheqet gjithmonë me prova. Drejtësia kërkon të flasë me gjuhën e fakteve. Ne deri në këtë fazë jemi duke vepruar ndaj atyre që drejt për drejt kanë keq përdorur votën. Pra kanë keq përdorur rezultatet. Ata kanë vendosur firmat e tyre, kanë vendosur nënshkrimet e tyre dhe është e tyre që na të bashkëpunojnë me ne. Deri në këtë fazë nuk kemi ndonjë informacion që e involvon drejt për drejt ndonjë kandidat në ndërhyrje. Mirë po, unë besoj që edhe kandidatët do të dëgjohen, edhe në prokurori. Në rast se nuk do të arrijmë të sigurojmë prova në cilësi të dyshuarve, padyshim që ne kemi dëgjuar edhe deklaratat e tyre mediale, shumë prej tyre, pa përjashtim subjekteve politike, që ata njihen edhe të dëmtuar për shkak të imazhit. Kështu që prokuroria po besoj që do t'i afroj këtë mundësi që t'i marrim të paktën cilësinë e të dëmtuarve. T'ia japim mundësinë të bashkangjitur ndjekjes penale, të parashtrojnë edhe kërkesë pasurore juridike dhe t'ua thonë në sy atyre që janë të dëmtuar. Kjo do të jetë e fundit. Por ndryshe ne do të bëjmë përpjekjet maksimale që të sigurojmë për secilin prova dhe dihet që do të jemi pa kompromis ndaj kujtdo që do të hasim që ka prova për të ndërmarrë veprime. E përmendet që disa keni edhe si bashkëpunëtor në këtë pikë për asaj që kanë tregu, ata që edhe keni një pasqyrë të qartë se çysh ka ndodhur, prej kujt ka ardhur dhe çka munden e mendon këtë pikë me neve, cila ka qenë ajo piknisja për një keqpërdorim të tillë, sepse thatë që veç një vetë votim nuk ka pas vjedhje. Kjo pothuajse ka qenë publike edhe për gjithë qytetarët. Dhe nga ajo që është parë në publik, me vetë iniciativë kemi ndërmarrë veprime sepse shihej haptazi që keqpërdorimet ishin duke ndodhur. Ndërsa pjesa që ka të bëjë me dhënie e marrje të ryshtetit është zbuluar në ditën e sotme kur njëri prej komisionerëve që ka vendosur të bashkëpunojë me prokurorin. Dhe ata që janë edhe të akuzuar mund të marrin cilësinë faktikisht të dyshuar dhe të panderë mund të marrin edhe cilësinë e dëshmitarëve bashkëpunues. Kaq mund ndajnë këtë fazë. Sa është vullnet ose nuk mund të flas në këtë fazë sepse ende janë duke zhvilluar hetimet, ende janë duke marrë intervista nga policia atje, ende prokuroria nuk e kanë dëgjuar asnjërin prej tyre dhe ende presim që ndoshta të rritet ajo shifër dhe kështu që çka do të flasim mund gabojmë. Kërë prokurorata kanë qenë 140 atje në fakt, për atyre ka do të pafajshëm pasi që veç 109 funi që ne ditën e sotshme kemi ftuar 121. Prej këtyre 121 një pjesë nuk janë, por një pjesë e tyre janë të pafajshëm. Ne nuk jemi të interesuar ata të pafajshëm me askë prej tyre të mirëmi. Mirë po jemi të interesuar aty ku ka prova të veprojmë. Kështu që e thash edhe në fillim dhe po e përsëris që është një pjesë që kemi vepruar ndaj atyre që kanë qenë të identifikuar. Përderisa jemi duke punuar në identifikimin edhe të personave tjerë në pozicione të ndryshme, por këta janë kryesisht komisioner. A keni një numër sa janë që në arrestuar dhe sa janë liru deri më tash në bazë të intervistave që keni zhvilluar? Numri që në fakt janë liru është dikun shkon 5 apo 6, përderisa 109 janë të ndaluar. Me vjen që disa nuk i kanë përgjigjë ftesës për në orën stacion për intervistim. Ka edhe prej tyre që nuk janë përgjigjë ftesës, mirë po në këtë drejtim nuk kemi ne prova që i kemi ftuar sepse ata gjenden ka një pjesë që gjenden jashtë vendit. A jeni në kërkim të tyre? Patjetër. A ka me pas komisioner edhe nga komunat të tjera dhe vetëm nga Prizreni edhe thotë që gjatë moment kur të kena provë edhe për kandidat do të ndërmerrni masa, ose edhe ligjit që ju autorizon do të përdorni edhe masa të fshehta në këtë aspekt. Me siguri që do të përdorim gjithçka që i kemi mundësitë dhe me siguri që e kemi dëshmuar që sa herë që është e nevojshme edhe masat e veçanta hetimore do t'i aplikojmë. Por ato aplikohen varësisht për situatave dhe rrethonave, por ajo që mund t'ju garantoj është që prokuroria do të ndërmerrë çdo veprim që është i mundur për të ndërmarrë. E din që personat që janë ndalu janë në borg tash, pasi qendrat e ndalimit siç është në çerditën nuk ka hapësirë për krejt tani 109. Edhe në bashkëpunim me SHKP-n, a janë nga Burgje tash. Unë potencova, ne kem kërkuar mbështetje logjistike nga Prishtina, kem pranuar ata kombet ngjyrë të kaltër, kem shfrytzuar për transport të personave të ndaluar dhe në bashkëpunim me shërbimin korrektues ata veç disa kanë mrri, të tjerët janë rrugës për sistemim në qendrat korrektuese. Do të thotë dhe do të respektohen rregullat ndaj tyre për ndalim policor 48 orë, sipas masës së lëshuar nga prokuroria dhe gjykata. Po.
që përmendet që është në rishvetit tregu që njëri prej komisionerëve ka pranuar bashkëpunim me juve. A është shoqërinë policive të investuar në një person që di shumë për shantazh, presion, ose siç do të quhet, ose për rishvet. Edhe tjetra këtu një detaj për shembull i thotë që mbi 40.000 vota janë shtu edhe 20.000 janë hiç. Kjo vjen që nuk është vetëm mrena asoj, se me 500 mrena asoj i dashur me vonë ndoshta 27 janë shtu e 27 janë hiç. Apo i bie që një pjesë edhe janë shtu pa e marrë dikujt tjetër. Kështu sa i përket pyetjes të parë, që pa të bëjë se ka me persona që kanë bërë presione dhe kanë nusje. Familjarë të deputetëve, më fal që punë prej, janë shtesa, janë familjarë të deputetëve apo janë persona që janë pjesë të ndonjë partie politike, çdo prej tyre. Kështu ata janë edhe të subjekteve, pjesë të subjekteve politike, por ka edhe që janë familjarë dhe për ata që ne kemi pas informata dhe që i kemi pas sot shoqëruar në stacion policor, ka tani më vendime për ndalim dhe janë përcjell dhe janë shoqëruar për vendim për ndalim. Ndërsa sa i përket pyetjes së dytë, pra e thash, ka 40.497 vota të shtuara, përderisa ka 27.520 vota të hequra. Çka nënkupton kjo? Nënkupton që nëse ja ka heq një kandidati, kur i ka shtu të tjetri në vend të një i ka shtu ndonjëherë dy. Kjo është logjika.